Oh. Ha? Aman, pa i zotin, mos bëj viktimën, të lutem. Po, a e them përgjegjësi? Po, s'mi intereson. A, mos më përdor të njëjtat shprehje që t'i kam thënë. Mos më përdor të njëjtat shprehje që të kam thënë. Po kush po futet me pilaf? Ti s'po bën bisedë me dikë tjetër. Ti po flet në përgjithësi këtu. Ça është kjo? Ça është kjo më jam marrë? Si? Ta gjeta mirë, kloçkë e vogël. Po ti shkon te kloçka i do vezën, moj moza. Kloçkë e vogël, po që s'bën vezë. Shkon fshehurazi madje. Shani fshatin ju tha, po. Shkon fshehurazi. O, kloçkë e glasave, po ik. Pa, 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 op, i fut nja dy vezë te xhepi. Kloçka të ushqen ty. Kloçka të ushqen ty, moj moza. S'ka, ku di unë. Kloçka që do ta hedhësh. Nuk e di kush i merr, se ti dy merr ke sipas. Ke qenë ndonjëherë ke pulat? Jo. Asnjëherë. Po shko, duhet sa të zgjohesh aty vrapo. Do shkoj pra, se është bërë veza e pa, e pa arritshme. Po, po, vazhdojmë një çikë. Kaq esenciale që kam për ty, moza sa... Mirë, bëra një super gjellë me patate me karrota. Se ti gatove atë me mish? Kemi gjellë për drekë, është gati? A s'e diskutoj, ti gatuan shkëlqyshëm. Qa ke bo? Bulla. Po? Kulaç është mirë, E si ka mundësi që kulaç ishte akoma shumë i mirë. Ta shore e ka sot. Shumë i mirë ishte. Mirë. Kishte munguar. E tani tani nga i copë që Është vetëm nga ky. Po kena kena ëmbëlsina, sa ti më dash i holl dhe sherbet. Është vetëm nga ky frymëzimi. Po, ë? Aty aty ama. Po jo se ka çik djathë. Paksa. Ose Francez? dëgjon me djathë. Online të dikujt që e Dëgjoj, dëgjoj, dëgjoj. Një profesor për shembull. Dhe këtu Tin tin tin. Ti pas gatuaj shumë, pas gatuaj shumë. Kështu që faleminderit. Unurgji. Nga ky e kam nga ky. Unurgji, shumë pozitiv. Faleminderit një një herë për atë energji që përcjell. Me si shërim. Për atë mediokritetin. Ilaç kundër mediokritetit. Si ti po, avash avash po bëj një zbulim shumë të çuditshëm. Psikoterapia. Po. Klasike, se s'di për moderne, bazohet ke Thanatos, ke ke vdekja, ke instinkti i vdekjes. Që është attraction, të tërheqja. Po. Asnjë gjë tjetër s'ka vetë tërheqje. Se njeriu shumicën e kohës është i shëndetshëm. Këtë po përpiqesha dhe unë dje të shpjegoja këtë të psikanalizës, të erosit dhe thanatosit. Ja oj çik bukur se kanë muhabete që nuk i dëgjojmë sa më. Ndaj e mora sa i ke bërë një Të bje rënd. E drejtë. Po ndoshta duhet shpjeguar kjo eros thanatos, thanatos çfarë ishin duke thënë dje. Po mi po kemi lexu kaq shumë sa s'dini mish mash, që që duhet ta fillojmë diçka nga Nga fillimi, po. Po mirë the nga klasikët. Po, më i në Moza, unë po futem pak te Çiçi. I love it. Po futem të shëroj. Taj naj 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 na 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 naj na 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 naj na na ta na na ta na ta na na. Unë me ty nuk jam tani, dikush tjetër është me ty. Atë për këtë laj, ju se di. Oh. Kështu që i mirë bone që e hudhe, po lene diku të ftofet. Edhe unë po e hudha Do rrim pishinë për zarfin? A se di, nuk e di. Edhe unë po e musha tasin tim. Garuzhden nuk e... Ja, Lali. Nuk e... A, shumë e mirë, shkëlqyshëm. Unë. Na shpifën o burr, na shpifën o burr. Na shpifën. Sa e do të me i vend se flitet për atë. Se një do të me i vend tjetër se flitet për i gjë tjetër. Ajo flet kot, kot ama zbregu as e di qa thot mër burr. Nuk e di qa thot. Është prime nesër. E kuptoj, po, po tani, po tani. Është dita teke. Ta kam thënë, ditë çift janë AUI-u, ditë teke janë... Po, mundësi i qiko, burr. Nuk mundet. Si bën të gjitha. Dëmtohet imazhi, çdo gjë, jemi publik. A tani s'mundet tjetra, thot, je 100 kile, je kloçk, je... Bullizim është. është totalisht bullizim, s'të shty dot se shi sa e madhe je. E kupton apo jo? S'është normale. Do të hedh te pishina, ta shoh po s'hodha. E kupton ça niveli apo jo? Dhe më flasin mua për ignorancën. Po flasim këtu për, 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 për urin. Na e shpifën. Biseda ignorante, biseda banale, njerëz banal. Hajde një afro. Ça niveli, o zoti madh. As te e njëjta kafe Po, të isha me këta njerëz. A isha më shumë? As te i njëjti vend, s'do kisha qëndru me këta njerëz. Njerëz të shpifur. Realisht të shpifur. I ndryshon pllaka frup për një sekond. Kemi pastaj dhe servilat. Po jo, më po tani Po të dëgjojmë pranojmë bullizime, sharje, të dëgjojmë pak të ofendime, zarfin dhe pastaj bëjmë kërcënime. çfarë duam. Ku janë tjerët? Dhe të heqë syzën. Po. Ku është viktima e fermës? Ku është? Mosa të lutem. Si dhe një viktimën e fermës? ku? Po ja ka syzet. Ha? Ja. Hajde, Maria Antoinette, se të pret gilotina. Na të vra Xhelalin para se të vrasë. Jemi të gjithë. Po. Xhelalin. Xhelali dhe Xhelali. Dëgjoje tani. Po Xhelali të kujt. Hajde, hajde. Syzet. Syze. Ferme. A më shkojnë thatën thuj, a më shkojnë? A, to, to lejohen. Të shkojnë po iqi. Shkojnë shumë. Me që më shau dhe qorë. Të shkojnë dhe të Po vinë. Moza të lutem, ta lexojmë pak zarfin se kemi Rregullon mikrofonin. Po e kam. Që e ke ustaj. Pasë me shpinë. Ça niveli, o zoti madh. Ta kishim. Fermer, është koha për një sfidë durimi dhe rezistence. Aga ju fton të pozicionoheni pranë stallave sepse sfida e sotme ka të bëjë me kujdesin, me kujdesin ndaj kafshëve dhe kryesisht deleve. U, sa Ju duhet të shëni, duhet të shëtisni delet në të gjithë fermën dhe gardi i tyre do të jeni vetë ju. Ju duhet të mblidheni të gjithë, të kapeni për dorë dhe të krijoni një rrethim për delet, pa lënë asnjërën prej tyre të dalë nga gardi juaj, por gjithashtu pa i mohuar nevojën për të lëvizur dhe për t'u ushqyer. Ju nuk duhet të shkëputeni në asnjë moment. Kush e prish gardin, eliminohet nga sfida. Të tjerët do duhet ta vazhdojnë derisa të mbeten katër të fundit. Nëse një nga delet del nga gardi, sfida quhet e humbur. Kujdes! Kjo nuk është thjesht një sfidë durimi, por gjithashtu një mundësi për të përfituar një avantazh në lojë. Katër fermerët që rezistojnë më gjatë do të përfitojnë një avantazh në lojë. Tani, Shok gardhar. thënë me, thënë me pak fjalë, duhet të kryejmë gjithë nevojat që kemi për të bërë. Të ham. Pak. Ham. Të ham. Po, me rënien e gongut duhet hikim. Okej. Tani, Do vishen me rroba pune, besoj, Mirë, a? në pishë të diellit Jo, do të jo, vishen rroba. Ku vishen rrobat e nuk punës. ka Po me çizme. nevojë rroba pune. Po me çizme. Po Po çizme këtu do besoj jemi brenda sigurisht. fermës. Jo këtu më aty. Pranë stallave. Ah, pranë Pra te stallave. zona e gardit, aty ku rrinë delet. Ah, okay. Duhet kapemi gjithë dorë për dore cirkolare. Bore, bore. Brenda në Gjithë sallë. gjithë dorë për dore. Dalin delet i fusim mes. Pra dele do të thotë dhe qingji dhe dashi. Okej? 5 dele, qingji, dashi. Futen mes nesh, ne të gjithë dorë për dore. Dhe i shoqërojmë kudo që ata kanë nevojë për të Kafshët e tjera do jenë të mbyllura. Po, pra. Mbaruar kjo, në qoftë se njëri ka nevoja personale, do ta lejë sfidën, del, mbyllet rrethi, vazhdojnë tjerët. Derisa mbeten 4 të Vështirë është 4 veta me i majtë. Në qoftë se një dele del nga rrethi ku jemi, do ta therim. Sfida është e humbur. Do therim atë që e la. Kaq kishim. Jeri, të ndishëm. Çfarë të lajmë? Brenda ku e kanë vendin. Brenda gardhit ku, jo, jo, brenda gardhit ku ato ushqehen. Pra, ne duhet të pozicionohemi, dikush duhet i fundi duhet i nxjerrë delet, dhe sa dalin delet me gjithë qingje, me gjithë dash, mbyllet rrethi jonë dhe ne rrim dorë për dore duke i shoqëruar. Po kafshët e tjera lirë Delet, delet. Ato tjerët janë të mbyllur brenda. Delet. Të rrinë aty vërtet. Delet, qingji, dashi. Merri bris, rrim delet. Mund t'ja dali. Çizme duhen se s'bën sepse nuk mund shkelim bar atje pa çizme se si dihet si o muhabeti. Çizme. Po me ça ta marrim këto, kemi garuzhdën? Ke këtu. Ku? Guarda. Është një lloj luge.